Hadithi dhe kuptimi i tij. Imam Jafar Sadiq, paqja qoftë mbi të, ka thënë: Allahu i madhëruar i begatoi disa njerëz, por ata nuk e falenderuan atë, kështu që ato begati u shndruan në fatkeqësi për ata. Ndërsa disa të tjerë Allahu i sprovoi me fatkeqësi dhe ata duruan, kështu që ato sprova u shndruan në begati për ata. Ky hadith i Imam Sadiq na mëson se vlera e begativës ose e një sprove nuk qëndron te vetë ajo, pra te begatia apo sprova, por te mënyra se si njeriu reagon ndaj saj. Begatia pa falënderim mund ta largojë njeriu nga Allahu dhe të bëhet shkak i humbjes së tij, ndërsa sprova e përballuar me durim, besim dhe mbështetje tek Allahu bëhet shkak për pastrim të mëkateve, ngritje në grada shpirtërore dhe fitim të shpërblimit nga Allahu. Prandaj, besimtari e falenderon Allahun në begati dhe tregon durim në sprova, sepse në të dy gjendjet ka mundësi t'i afrohet Zotit të madhëruar.